këtemë ndalim tek bimët. Pa tjetër. Në faqen tënde ti tregon edhe për bimët shëruese, sugjeron bimë shëruese e kështu me radhë, beson në aftësi në gjithë atë që ato e kanë. Po, për mua është më katë që kanë humbë disa prej mësimeve shumë të vjetra se si në natyrë gjendet shërimi i çdo sëmundje dhe jemi fokusu komplet tek mjekësia moderne dhe trajtimi vetëm i simptomave. Atëherë, unë besoj shumë fuqishëm në fuqinë e bimëve dhe të natyrës dhe të parandalimit veçanërisht, por edhe të shërimit me raste të sëmundjeve të ndryshme apo pa rahatisë që ne ndjejmë në trup. Sepse për të qenë kana e mjekësisë alternative që ka të bëjë me përdorimin e krejt aty Bimi, po. në Të mirave që i të sjell mirave natyra. nga natyra për shërim, duhet t'i përkushtosh ndoshta gjithë jetën për t'u bërë tamam personi i dur që njerëzit mund të vinë te te dhe të shërohen. Megjithatë, unë kam dëshirë t'i shpërndaj vetëm për të ngritur një vetëdije që nuk janë vetëm hapat në farmaci, por të kujdesemi pak më shumë për atë që neve veç e kemi në planet, edhe t'i përdorim ato që t'i parandalojmë smundjet, ose edhe t'i zbusim ato reagimet e para që neve na shfaqen si simptoma, që fizike, apo mendore, apo emocionale. Tash, për bimët ka shumë lloje, unë jam shumë e pasionuar pas erëzave, sepse janë shumë të fuqishme edhe shumë prej tyre i mbjelli edhe në terasën time, kështu që më së shumti i ndaj me publikun erëzat dhe të mirat që i ofrojnë ato. Cilat erëza i Po, kultivan disa Asa? prej erëzave janë rozmarina, janë borziljoku, janë kopra, menta apo nenexhiko. Në shtëpi, në fshat, se mami kultivan shumë Edhe më një shumë, po. po edhe variacione të ndryshme, kështu që më ndihmon shumë edhe në kultivimin e këtyre që i kam në Prishtinë, ndonjëherë ma jap ndonjë degë, kështu që mos që ta ke ma lehtë vazhdimin e kultivimit. Po këto janë ndër ato që unë i mbjell, gjithashtu mbjell edhe spinaq apo sallatë gjelbër, rukolla, disa të cilat i përmenda ma herës që mui me i shfrytëzu për ndonjë sallatë të paktën. Po mirë, a ka ndoj bimë të veçantë që së të duhej të mos ta ketë një shtëpi në këtë rast, se cila shtëpi të duhej ta ketë? Po, do të thoja është erëza e oreganus, që e njohin shumica e personave, ose rigonit. Rigon. Po, rigoni është nëse do duhej me qenë një erëz apo bimë që është shumë e fuqishme me veti te për të mira ndaj organizmit është rigoni, veçanërisht është antioksidant shumë i fuqishëm. Çfarë do të thotë antioksidant është që nuk e lejon që sëmundjet të na vinë, do të thonë ngrit imunitetin, i lufton trupat e huaj në trup, dhe gjithashtu është ndër erëzat që i mund bakteret dhe infeksionet.